Më 18 prill të vitit 1999 në varezat e fshatit Poroj do të varoset dëshmori kombit Mujdin Aliu, i cili ra heroikish në betejën e Koshares. Në varimin e ti do të marim pjesë shumë qytetar, bashk luftetar të ti, qytetar shqiptar nga të gjitha trojet etnike, duke nderuar në këtë mënyrë dëshmorin e kombit dhe krenarin të tovare Mujdin Aliun. Prilli i vitit 1999 ishte koha kur qytetarët shqiptar të Pologut balafaqoheshin me krizën e madhe të refugjatëve kosovar, kurse në Kosovë hordhitë sërbe çdo ditë po kryenin spastrim etnike dhe masakronin civil shqiptar. Ishte një kohë kur solidariteti shqiptar për vëllezërit kosovar tashmë kishte marrë dhen. Përveç këtij solidariteti, shumë luftëtar nga Tetova e rajoni do të marrin pjesë në luftën e Kosovës nën emblemën e ushtrisë çrimtare të Kosovës. Mes tyre ka qenë edhe Mujdin Aliu me shokët e tij të idealit. 18 prilli i vitit 1999, dita e diel, sytë e qytetarëve shqiptar do të drejtojnë kahporoj legjendar në varimin e dëshmorit të kombit, krenarist e tovare Mujdin Aliut. Ast postbloqet policore në përkufi e gjetiu nuk ndali kolonën e madhe shqiptare për të marrë pjesë në këtë ceremoni mortore, për të nderuar në këtë mënyrë Mujdin Aliun, porojnë, familjen e ti e sidomos babë qerimin. Sot, pas 14 viteve, shokët e ti të idealit, bashkëluftëtarët e ti, evokojnë kujtime për këtë dëshmor, i cili idealin jetësor gjithmonë ka patur bashkimin e trojeve etnike. Për herë ka kërku dhe më rëthanë opcionin për qërimin e trojeve, për të marë pjesë në luftra, dhe më thanë gjithë ka fillu dhe më thanë prej Kosovës, ka pak për paramendimin dhe më thanë për luftën e Tena dhe më thanë kërë vijet. Për e ka qenë dhe më thanë për bashkimin e trojeve. Në karakter ka qenë pak ma eksploziv, si thoi shumë, pak ka ndryshu gjithmonë nga rrethanat, nga shokët cilët kemi qenë, ai karakteri aty ishtë pak ma eksploziv, ma i dalum i tjerëve. Mujdin Aliu do të vritet heroikisht më 14 prill në luftën e Koshares. Bashk luftëtarët e ti tregojnë në peripecit për të sjellur trupin e pajet në porojnë e ti të dashur, nga se amaneti i ti i fundit ka qenë që të varoset në vendingje. Zakonisht dëshmorët eram në Koshare, u varosin në Baramcur. Problemi ka qenë numër një, se ne në kalan si amanet të varosim poroj, Mujdinin, edhe për ato ne nuk u bë varimi dhe më thonë në Baramcur, faktikisht ne u detyruam të abim deri në fshatin Poroj. Me një fjalë me çu amanetin deri në vend. Amaneti i ti ishë, edhe në qofë se vritëm, trupi le të prejet në vendin ku jam linë. Dhe thonë, vetëmi në amanet që e ka patë të, trupi i ti do të vjenë në vendin ku linë. Për shërësi të këmi patë, se si u dështë të vjetë deri të hyrja në Maqedoni, dhe me thonë, sa teri që jasakërishë dhe me thonë vështirë për në kufinje këtu, edhe prej përra mësurit dhe me thonë, e këmi marë, deri, dhe me thonë, me një furgon, deri në Tiranë. Në Tiranë, ke bisedu me disa e prorë atje, edhe me këto të spitalit, se e bërë një farë ndeshqe. Se ndryshe, s'kishta mundësi me shqitë dhe me thonë këtu, edhe në përmjet të ndimës shpejt dhe me thonë, spitalit dhe me thonë, me dokumentet dhe me thonë, që u bërë atje, se ka bërë ndeshqe në Tiranë, edhe arritëm dhe me thonë të abim deri në Poroj. Kur edhe me 18 dhe me thonë prill e dill u bë varimi i Mujdinit. Por qeni pavarëria nuk diskutohet. Dëshirën e ka pasë dhe me thonë jo tjetë në atë njësit ku kemi qenë në artilleri, po kishë dëshirë tjetë në front këmësor, njësitin e këmësorijës, shkak i se urejtjen që e kishë për slavën, do në të tjetë gjithmonë në balë të armiku. Heroizmi i dëshmorit të kombit Mujdin Aliu dhe shokve të ti të idealit që ranë për lirin e Kosovës ka bërë krenar të gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Ka bërë krenar në rast të parë fshatin e ti, porojnë dhe bashkëluftëtarët e ti,
ka bërë krenar bab qerimin i cili të birin i afali vatanit e liris. Heroizmi dhe modestia e ti do të inkurajojnë generatat të tëra për të ndjekur këtë rrugë të lavdishme, kurse shokët e ti të idealit do të shprehen. Erdhi i qetë dhe hyri në legendë. Ljubi kuqje Kosovës, sot në zërë.